kam një pyetje të fundit. Tani ju sot keni deklaruar se betejë pakthim do vijojnë në horizonte të reja. Kush janë këto horizonte të reja? Nga flakadanët në grevurie, çfarë? Do përcaktohen erla, ky është një se keni ndar akoma. Jo, do përcaktohet gjithçka aty ecën në përputhje, e rëndësishme është pakthim. Kjo po, është kohë që e presim se kur ishte luli e thoshte mbas pushimeve tani, të verës, kaloi tani, dhe mushti. Ta, ju me sa duket do kaloni edhe pushimet e vitit rrit. Rëndësi kapitale ka që një lvizje të jetë pakthim. Po, njëra arrin një kul, njëra tjetër më pak, herën tjetër më shumë. Në qofë sa jo vazhdo... Nuk kanë kohë demokratët për të pritur. Nuk kanë kohë demokratët për të pritur. Demokratët presin me padurim fitoren. Pastaj të gjithë kohën është e tyre. Don fitoren ata. Duket pak larg kështu si. Ata nuk duan. Jo, të duket ty po pyet demokratët çton. I pyet si të fitore. Ata kemi pyetur doktor. Ata kemi pyetur dhe ne. Jo, keni pyetur po prap jo. Jo tamam, jo si. Pra nuk ka grevurie. Zyrtar, dvulës. Nuk ka grevurie. Nuk ka grevurie? Urdhë. Grevurie, nuk ka një vendim akoma. Të gjitha janë në agjendë. Absolutisht. Dhe në frim, doktor, dhe në frim. Po hy, kan takat deputetët ta përballojnë grevën e Uris, zoti Berisha? Kan takat ta përballojnë? Tani, ata që mund ta përballojnë, ata që s'mund ta përballojnë, janë aty nuk ka, është një vendim vullnetar. Njeriu jeton futot me në grevuri me detyrë. Njeriu jeton minimalisht 40 ditë vetëm me ujë, ëh? Po, ka jo, domethënë. Po do zgjidhet dhe jeton normalisht. Tani në betejë rëndësi ka ti kesh mjetet përpara, konsistenca, dhe janë të gjitha përpara, tani për zgjedhja si pas situatës, që t'jemi sa më eficient. Besoj se kemi tregu eficient. Dhe që di e madhe, kanë arzhuar gjithë të kohë, gjithë të vitë energji me njerëzit pa fund që vinin për protesta, ndërkohë që ju e kishin këtë fjeshtë dhe keni në parlament atje, jeni vetë atje që jo, si kishim të drejtat më huara, jo, duhet jesh i drejt në atë që bën. Do të jesh i ndershëm në atë që bën. Po edhe atë rësi vini komisionet e timore. Jo, jo, s'ta pengon të. Në qofë se nuk luhet në parlamentin, parlamenti, në qofë se ti të respektohen të drejta tua, ti duhet të jekish regullën e parlamentit. Mi. Jo. Do të rishën në rrugë, por parlament jo. Pra të rishën në qofë se ujabi komisionet, minimalisht. Nga parlamenti do kthehet jetë normale. Po pra. Jo komisionet, të trija të detyra janë detyrime kushtetuese. Po pra, po, komisionet po. Timore po flasin. As jo, diskutim. Kanë dhe as jo, jo. Të tjera. Profesor, nuk ka diskutim që jo, si janë atë komisionet kryesor, janë atë tjerat kryesor. Kryetari grupit, reformat zgjedhore. Po mos ishim për parlamentin, ne bojkotonim. Mirë. I thonim, miru pafshim, kur t'i ktheni ju ato atë të bojim. Ate e provuat, zoti Berisha, ju qoj ku ju qoj, nuk funksionoj. Pra flakadan edhe seancën tjetër, nuk kemi aksion. Jo, nuk dihet ato, se çfarë ka të tregojë seanca.